Përshëndetje të nderuar teleshikues, prindër dhe ju të dashur fëmijë. Me rastin e festës së 28 nëntorit, fëmijët e qendrës edukative parashkollore Rea organizuan program festiv me viersha, këngë dhe valle. 28 nëntori njihet si festë e kombit shqiptar. Në këtë datë historike, në vitin 1912, Ismail Qemali ngriti flamurin në Vlorë me çrast ushpalle dhe pavarësia e Shqipërisë, pavarësi të cilën e gëzojmë të gjithë ne sot. Shfrytëzojmë rastin që gjithë shqiptarëve kudo që gjenden, t'u urojmë këtë fest, festofshim edhe shumë vite të tjera të bashkuar. Pa humbur kohë, ftojmë grupmoshën më të vogël të qerdhes tonë, grupmoshën 2-3 vjeçare të prezentojmë programin e përgatitur me vallëzimin e radhës. Programin festiv e vazhdojnë grup mosha 3-4 vjeçare me vjeshat e përgatitura si dhe me këngën Qingji i Vogël. Ishte në torin e pësh me gëzim, shos dhe të shindja atë dhuti. Bravo! Pashk më fësër dhe te latë të ngrëm lëmonin ku që zi. Bravo! Mama mërëtëne, më është ku qëshi, më shma që mani,
Ingrid. Pa volim një fran. Poj. Ta lumë të ajo dorë. Ta lumë të ajo dorë. Që që ndiste, lamore. Ta valon në vlorë. Bravo. Kjo është dita o sotë ku për ty Shqipëri o flamoni ku qesi. Hajde. Urime, urime, ka përndorën? Mami, në në. Dita, merëndorën, merëndorën? Dita, hajde. Dita, e bukur. Dita, krenare. Dita, krenare. Përqëllerim. Në zëri. Të trojnë në shqipëri. Në të bëjë sëtare. Ja, shisha, na vlorë. Shisha. Brava. Nga sot? Ka sot? Do jemi, merem do? Do jemi. Populli ili? Populli. O me zor? O me zor. O me dëshir? O me zil. Bravo. Veshat e përgatitura për këtë fest, si dhe me këngën më mëdheu, vazhdoj me grup moshën 4-5 vjeqare. Ti ndjeki. Keni të tëtë në tori, kur lamuri unë gritë në plorë, kri që me që më ali, e shpalli pa vërti. Shqiptarë në Shqipëri, Shqiptarë në Kosovë, tani në erdi dita së bashku të festojë. Osa, me gëzim, me prisë në rritë muar, me shekët të tëra, vetën këshu në drohën. Se mjaf në robëri, o jem njera Shqipëri, o ju gjem rëmbeni pushkët, javdeke ja liri. Ma shumë të shdëherë, këtë nëndorë, unë e dua të besoj në Kosovën e pavarësuar. Sa të gëzuar që jënë që në dorë flamur kemi, gëzuar popull shqiptar, në vlorë në atë valon flamur i kompëtar. Në kërë i diri, së sa me gëzim e prikëm këkëllë i diri, ka shumë a shumë rëshik, këkërve këmë këshim gru. Në të rrëmë në alëmë, i në rrëmë në alëmë, pra a e shë në nërmë, e në fërëmë në nërmë. Me ditë të të prendor, isma që i me lideri këmbitor, e ngriti të flamurin që i barikon e surit. Në balkon s'këndrë bi, tri me nëmë, ka utro s'ka të rëj, me flamur dë luftoj. Zëtë është dita, a zëtë akur, për ti të shtri, e flamurin ku që zri. Zoti mos na ka bë kolë mbi kënd në shtë dhe kush në shumë në kalak më shënë e më kutë zhe. Në më kaj lëk jarë në qepa, në ku lindër për të shkrepa, ku që zi, po ku ka me bërësiti. Si arif në avlin nga lërë, plaku janë me kësë e barë, në flamura e bajë në gjithë, pasur shpa më vesti. Kombion sot u bë një, me Kosovë që ameri i konfliktet Shqipe, jemi bashkë në trojet etnike. Përba, mami!
Programin festiv do e përfundojnë grup mosha më e madhe e qerdes tonë, grup mosha 5-6 vjeqare, të cilët kanë përgatitur vjersha, vazdimin, si dhe himnin e flamurit. Ju dëshirojmë shikim të këngën. Qua jonë, sa e mirë, sa e ëmbë, sa e gjërë, sa le letë, sa e mirë. 106 vjet shtet, çnu të paskaron sot, u e bukra Shqipëri, çdo shqiptar na përbo, tëftu kënd, tëftu radi, çdo shtupi shkam begu, është me ndoso një framu, ku që zi, se di cindje në këti. Shqipani e bukur për në thëre në vletëm, të bëllë një kretë bashkë në Shqipëri, në kënë një shtetë qemi një, dhe pëse në ndarë në të kufina. Një kam një gjë, një flamur ku që zi të parën dhe balkën e idhli të vëtëtë, në gjë ku që zi të vëtëm të atë kemi jetë. Unë jam shqiptar, jam krenar, kështu kam e qenë, deri në ditën që do vdes Shqipëri në kam me fan. Shqipëri me në nëjme me këritu me fenrime, Shqipëri të që shafar të kam në me këtja. Shqiptarët e fitua lirin, doli djeli për me stresh, shëndriti fityra Shqiparve, një bervin të përde. Qash ke fjallë gjithun për male, qash ke fjallë gjithë dri dhe toka, Shqiptarët e fitua lirin dhe ta marve shkrejt bota. Flamuri ku qezi, ku do në trojë Shqiptare, dhe po kërë Shqipëri, në të qdo dhe më të të vërë, valon flamurë kujqezi Ismail Qemali, 3.000 lëgjë ndarë, e shpalli ma vërësi, e populli Qiptarë. Nisë të të lëndorë, në qdo vit e fesëm, në fesëm më kërkur të të harojë. Flamurë kujqezi, ne të kemi ti në ke, nga zemra kur të ndajmë, rritesh në gjitesh tok me ne, bash tizave të mbajmë. Në njën të ndër në bashkove në neba, ty të ditëm në bëta, kur valovi benim vete ty të ngrita. Në sërë pike shpesh me gjak, të shkëll që zhitil me mali, të mërve shere e plak, se liri në skys në fali. I datë historike të rëmba me një zimi, bretë sa zrezi i zbërbetimi, e mi besë të me besën krenarë, të valyk i flamune e troje ciptarë, që si ponja që vajvit kratës anelarë, të si në ciptarë në gjemë për i flamur krenari, rëzë e rëzë e në siri, Ismail që mali të mbëti në gjë. Si rëzë të rritë, si ilë të lorë, në banë e dashërë, ti flamurë në të orë, valokë në asë i të ka, ti të në të ribodë ma, nështë në në të orë i ko që këta, u të në që i pëtarët a në barë. Me një të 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 në të orë flamurë në kryte me shfo, më të marë gënë në që të ishi me do, ishë ma që marë flamurë në kryte, me një të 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 në të orë ishë për e të një pritë, feston me në këtë. Pjaqë e të arrej në famu valon të tovë e shupini. Me një shtetë të në të orë shtovë i të festëm dhe këtë festëna kur të arrojmë. Një që në gjash jetë feston më Shqipëri më në në jonë. Një që në gjash jetë pavarësi bë flamurin kërqezi. Asi kërë të ishte gjatë, plakë ishte Ismail Qemal. Femelusht i e këtë shtetë ishë më rëllë të manetit. Mama veo, mama ve qëhe toka, ku ma karo në koka, ku kanë dasu mama atë ku më një dhe gurisat, ku janë rritur me thërime, ku kanë folu gjuhën time, ku kanë fare, ku kanë fas, ku kanë fise, ku kanë qish, ku kanë qehe, ku kanë qish. Kërë me gasë me shpres, kërë kanë dëshë të desë. Kërë flamu që gujtë të qëtë, të valjetë të gjithë vëtë, rëzë rëvatë të dëshë në sokatë, së filojë të me gjakë, posë të gëtë kështë apëki se dëmë shkide të valjetë, a më në ti të pavë këdë ajo shqipa.
E bukur që di, e bukur që mua zbukuron, 28 nëntori të gjithve nga gëza, ose feste lirisa, ose feste në pranvashista, ose feste Shqipërisa, ose feste Tovës, ose feste gjithë e Shqiptarisa. Kuq e zekra, fjera këti vitë. Vitë të cilin gjo shqiptare priti, e di që vlerën në kësaj toke, e di kur donë, hoqën gjo gjithë kësaj epoke. Feston një që në gjo vjetë qëtët, është në ndori një së të të dhe të shumë në përë. Sa të dua Shqipëri, sa më dhejnë, sa të shirë, po të gazë e dashëri, mamo kam zemër, unë kam bërë, po pëse për mua ora dhe e në lulla ka që fjerë, pëse s'ka gjatë, për bjëdhejtë shpirtin të i bështërë. Balogjon që për mali, ka s'këndjes mali, tërë me tërë bëj, për pëte e më në timin të sufeja. Fa më një orë, fa hojë, fa hojë, e zembja ime, ti shumë të dorë. Pa mundi jo, ti i e pa, ti i e përfaqon, kombi shqiptar. Thank you.
Na to wieszko plakę dwora Kuçesi, ne de sen ülkemiz sol.
flamurin bëj bukur.